mirë, do shkojmë njëherë tjetër në një lidhje direkte me kolegun Enin Ferhati, i cili do të ndajë me ne në këto çaste dhe deklaratën, dëshminë e zotit Safet Gjici më herët. Eni, po, jemi bashkë. Të lutem, më thuaj çfarë deklaroi Gjici përpara trupës gjykuese që do të vendoste dhe masën e tij. Përshëndetje, kemi arritur të zbardhim atë çfarë ka deklaruar jo vetëm ish kryetari i bashkisë së Kuksit, Safet Gjici i dorëheqëm ka detyra, i shkarkuar nga qeveria dhe tashmë i arrestuar nga SPAK, por edhe atë çfarë ka deklaruar shtetasja Alma Kaçi, e cila rezulton që të jetë kjo shtetase në videon intime duke kryer seks në zyrën e ish kryetarit të bashkisë. Atëherë, Safet Gjici në ligjërat të drejtë është shprehur, nuk ka një procedurë të nisur për tender apo praktik. Nuk kam bërë asgjë. Unë do shkova për atë gabim që bëra, e mëra dënimin për atë veprim të turpshëm. Rash në kurth është shprehur Safet Gjici, ndërkohë që ka vijuar më tej duke deklaruar gjithashtu se dënimin e ka marrë nga familja dhe nga shoqëria. Madje dhash dorëheqjen është shprehur Gjici, për këtë por vepër penale nuk kam bërë, ka deklaruar ish kryetari i bashkisë së Kuksit përpara gjyqtares Etleva Deda të gjykatës së posaçme. Nga ana tjetër, më pas një fjalë të shkurtër ka mbajtur edhe Alma Kaçi, shtetase e akuzuar për korrupsion aktiv në fakt të Safet Gjicit në cilësinë e ish kryetarit të bashkisë së Kuksit, ku kjo e fundit ka deklaruar se është viktim, ajo gjithashtu është shprehur se kishte një projekt për qend dhe se mban 20 qend në shtëpi. Nga ana tjetër, me interes është edhe vijimi i dëshmisë së Alma Kaçit, e cila ka deklaruar se ka vendosur që ta xhiroj zotin Safet Gjici në takimin e dytë, pasi në takimin e parë, kur është takuar me zotin Gjici në zyrën e këtij të fundit, ai e ka ngacmuar dhe ndaj kjo e fundit, ndaj Alma Kaçi ka vendosur që ta filmoj në takimin e dytë. Këto janë kemi ndryshim deklaratash dhe dëshmisht të dyve. Gjici thot rash në kurth, mbetet pak a shumë në të njëjtën linjë të statusit në Facebook, ndërsa Alma Kaçi më parë thoshte jam e dashuruar me Gjicin. Në gjykimin tim janë deklarata kontradiktore, duke i referuar këtu dëshmisë së vajzës dhënë përpara oficerëve të Biros Kombëtare të Hetimit para se Alma Kaçi të vijë në pranga, por duke i referuar këtu edhe deklarimit të zotit Gjici, ditën kur u publikua në media video skandali dhe ditën që ai dha dorëheqjen, ku në fakt të dy janë shprehur që kanë qenë në një marrëdhënie intime. Në këto deklarime para gjykatës, ky fakt nuk është bërë i qartë më saktë, ose ndoshta ne nuk kemi arritur ta zbardhim edhe këtë pjesë të deklarimeve të tyre, pra që të kenë patur një lidhje. Megjithatë, ndoshta Alma Kaçi, edhe sipas burimeve që kanë qenë pranishëm në seancë, ka bërë dije që marrëdhënia intime me zotin Gjici ka filluar pas datës 6 qershor, kur ka ndodhur afera seksuale në zyrën e kryetarit të bashkisë, dhe më pas nga data 6 deri në datën 10 kur ajo u publikua. Me sa duket, kjo ka qenë periudha ndoshta e shkurtër, por që mund të kenë ruajtur një raport intim mes tyre. Megjithatë, e paqartë në këtë moment, por edhe në momentin kur prokuria e posaçme bashkë me Biron Kombëtare të Hetimit kanë kryer veprimet e para procedurale, kanë mbetur mënyra se si kjo video ka rrjedhur në publik, duke u transmetuar më pas në rrjetet sociale apo në media të ndryshme. Është pikërisht ky moment. Por nga ana tjetër, Alma Kaçi ka dhënë një version të qartë, me sa duket, përpara prokurorës së SPAK Manjola Gajana dhe gjyqtares së gjykatës posaçme Etleva Deda, që ka marrë iniciativën e vetme, pra nuk është shtyrë nga persona të tjerë për të xhiruar Safet Gjicin, me të cilin kreu një akt seksual në zyrën e shtetit të këtij të fundit kur ushtronte detyrën. Eni, me shënse, të paktën kështu është lënë të kuptohet nga dëshmia e Alma Kaçit në gjykatë. Luku i zonjës Alma Kaçi veç flokëve të tërheqi vëmendjen. Kapelia për shembull kishte mesazhe, jo pak. Po nejse, këtë dhe mund mos ta komentosh, nuk është e nevojshme. Patjetër, tashmë kjo është jo, thjesht do të thoja që është një çështje e cila patjetër që është kthyer edhe në shënjestër të memeve të ndryshme apo linçimeve që zhvillohen në rrjetet sociale. Megjithatë, këto janë detaje që nuk i shpëtojnë syrit të opinionit publik edhe edhe medjave. Alma nuk është se dha pak material me kapelen që kishte vënë, prandaj të pyeta. Të falenderoj shumë për gjithë informacionet edhe për deklaratat. Gjici më ngacmoi në takimin e parë, ka thënë Alma Kaçi, rash në kurth, thot Gjici, por e ka marrë dënimin që meritoi për aktin që kreva dhe nuk besoi që duhet shkuar më tej me situatën sepse nuk kam bërë asgjë antiligjore. Këto janë dy deklarata
deklaratat e të dyve kontradiktore në krahasim me çfarë kanë thënë më herët. Kujtoni Gjici në deklaratën e parë që bëri në Facebook ditën që shpërtheu skandali dhe video u bë virale, tha: "Prej kohësh kam një lidhje me vajzën e të tjerë me radh dhe vetë në fakt Alma Kaçi përpara BKH-s në momentin e arrestimit, po themi të saj, deklaroi dhe tha se ishte dashuruar me zotin Safet Gjici." Tani thot që Gjici e ka ngacmuar në takimin e parë. Mbetet për të parë në vim se si do të shkojë gjithë situata me të dy bashkë.